shikues të dashur, përshëndetje dhe mirëmbrëma, mirë se po takohemi bashkë në Gjurmët, këtu në Radio Televizionin Alpse E, televizioni parë dhe i vetëm shqiptar në Skandinavi. Jemi vonë 30 minuta, por duke që vazhdojnë të na shoqërojnë të tillë probleme, sepse dje ka është organizuar një festë e madhe në Kosovë, një organizim, një kongres botënor me shumë të ftuar, me Aikën, shkencëtar, doktor, profesor, pedagog, forca e diasporës, pra, kongres ky të cilin e ka përcjellë edhe vetë Radio Televizioni Alpse E, drejt përse drejte në një transmetim direkt maratonik. Kështu që mos na merrni për të madhe dhe për këto. Okej. S'po e zgjas më te për vetëm t'ju përshëndes ju që jeni duke në ndjeku në Republikën e Kosovës, Telkos, kanali 120, RTV Alpse E faqe zyrtare e Facebookut, RTV Alpse E Official është kanali zyrtar në YouTube për t'ju falimderuar të gjithve që jeni bashkë me ne. Ndërko që sonte tëftuarit e mi, njeri është kolegu im, i cili vitit më të mirë të jetës e ti, i ka dhuruar pikërisht medjes në Shqip në Danimarkën e largët, për t'i qenë afër shqiptarve në çdo eveniment të mundshëm dhe çdo organizim atje që ka ndodhë, ku shumicën e organizimeve i ka realizu edhe ai vetë, kuptohet, me kolegët e ti. Dhe jo vetëm, po mysafyri i mësonte, është bërë sebeb që edhe Shqipja në një farë forme, në një Danimarkë, shumë prosërbe atëherë, të pranohet me atë protestën e ti dhe tradit të burgut në shtetin danes, sepse nuk ka pranuar përkthyesen sërbe, nuk ka pranuar të flasë sërbisht, dhe kështu u bëse be pastaj për çka ne do të flasim. Zonja dhe zëtrin, Ibrahim Gjemajli, gazetar me mua sonte, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Gazetar me telefona, me bombardime. Mirë, për e prezentoj edhe tëftuarin tjetër, a i është atërë në kohën e Jugoslavis më i ri, kur është pedagogjia, kur është arsimi në pyetje. Në vitet, të themi më të rënda, kur ishte mësim dhënje në Kosovë, i ka qëndruar brezave, gjeneratave të cilat sot disa janë mjek, disa doktor, disa inxhinier, edhe ushtrojnë dhe zanatin të themi të arsimtarin. Zotri Bedri Bytyqi me mua bashkë, për shëndetje, mirëmbrëma, arsimtar, mësus, duhet të them, profesor, se ju jeni modest, ju mësim dhënëse. Për shëndetje, Zahir, ju përshëndesim, ju përshëndes ju, stafin e juaj, dhe gjithë shikus të shumët që ju përcjellin, me andje dhe me dëshirë. Shumë falendit. Misioni ju i se cilën erë është të marë. Unë ka marë disa mesaje realisht, ha, që ka u bë me Gjurmët, pse nuk është Gjurmët, zakonisht po në shkruaj nga Danimarkë, sepse njoftimi e ka bët vetën, edhe mërgatën në Danimarkë është ndoshta më të themi. Po si do qoftë, edhe njëherë të dashur miqë, sonte ne, unë në fakt si drejtues programi, do bëj përpjekje për të portretizuar rrugtimin shumë të vështirë të dy personalitetve që kam tëftuar në studio, po mbi gjitha edhe për të parë rreth komunitetit shqiptar, gjendjes, kur është organizimi në pyetje, ku janë, ku ishin, ku janë, dhe ku pretendojnë të jenë nesër pas nesër, sepse di që në Danimarkë janë disa ginekolog, disa të themi inxhinier, të cilët po bëjnë mrekullina, dhe titujt, ato krye titujt e gazetave janë emra shqiptarësh, dhe po flasim për diçka që bota nuk e ka gëzuar më përpare, dhe më thënë është premier dhe në ato premierë janë shqiptarët. Dhe pikrisht, fali Ibrahimit, unë arri të njoftohem me këta shqiptarë, pra ndaj, deri tek tema kryesore, do flasim pak, më folë pak për fëmirin tënde, më folë pak për rrugtimi yt ishte gogja kompleks. Në kuptimin e asaj, ëndra jote ka qenë medicina, të bësh mjek, po përshka këtë represionit, presionit të qenit rebel, duke kundërshtuar sistemin e atërshëm Jugoslav sërboqetnik, ti përfundove edhe në Burg, ku edhe kalove 4 vite. Më folë pak për vetën. Falendejt, unë kam lidhë në fshatin Sazli, komuna Frizajnë, vitin 1960, në një familje
të madhe, mos të quaj patriarkale, po faktikisht e tillë ishte. Kom pas një femiri që kur të kurte në respektiv të lumtur. Edhe pse kemi jetu në një barsi të madhe, familjare, me shumë probleme, duke mos e pasur nga gjitha të antarët familë, nga gjagjallaret, nga gjyshi, nga babajim, asë një të punësuar po, në punë qëtetit, po gjitha të ardhën që janë realizu për mbijetes të familjes, ka qenë të ardhën nga, nga toka, nga... Agrokultura. Nga baktia, e kështu që si mëri, jëmë kom bashkjetu me ato proceset për të dhonë kontributin në ato punë që jënë kry dhe kam ruajt bolica, ljopë. Si të gjithë. Si të gjithë, mi, por shumë i ri, shumë i ri. Ndështë asë 6 vjetë, s'kom qene paste nara me grur, me misër, me gjitha punë që jënë kry, kurse shkollën fillore e kom kryrë një fshatë fëshin, sofaj, faktikisht dheri në klasin e 7, pastaj ndërko babaj është punësuar në Ferizaj, dhe pas pak kohë kemi ble vendin në Ferizaj, kemi ndërtu shtëpin dhe imi shpëngu në vitin 1974, po kom kryrë dhe shkollën fillore në Ferizaj, pastaj po ashtu shkollën e mesme, dhe kom në vitin 79, kam regjistru studimet faktikisht, kam konkuru për të pranuar mjekësi, por nuk kam mund të pranohëm në vitin 79, po mirë që së më pranuar mjekësi, se po atë vetë 79 në nëntor jëmë burgosër. Dhe në vitin pastaj kam në 5-6 mujnë në jetime dhe jëmë liruar herën e parë, si që quajtë atëherë në mungesë provave, dhe kom arrit që në vitin 80 pastaj të regjistrohem mjekësi, faktikisht drejtimi stomatologji, dhe në 81-ën shpërthejnë demonstratët, kom qenë pjesëmarrës aktiv, dhe jam dënuar 4 vjetë. 4 vjetë, e kështu me rrallë. Po mirë, sepse kjo është pjesë më interesante, atër sistemi, kush ka qenë akuzë të themi, në qëfar akuzë, si demonstrant, protestus, armik i shtetit? Po, faktikisht, jem dënu si të gjithë tjertët me ato paragrafet bashkëmirëmëtarijës kundër cenimit territorial të Jugoslavisë, kundër rendit pushtetus, vetë qeverisë, gjërat tila. Pa, mirë, do këthejemi pastaj, ndërko që me mësusin tonë të dashur Bytyqi, do flasim pikrisht pëndrysh a jeshtë nga një nga qytetet që unë masë shumë ti. Ju kujtojt kër ju kam thënë, më prut zoti me dek atje në Prizren, ma i bukri vend, edhe pse unë i rao vecit, po unë nuk jam gjeloz, më fol pak për jetën, për fëmirin. Po... Që faktikisht unë jam i lindur në komunën në Therandës, atje në një fshatë Kasterc quhët, është një fshatë i vjetër, në cilin ndodhë një kështjelë vjetër i lirë. Dhe në vitin 67, kuptohet prindim, i cili ka qenë po ashtu një pedagogë mësunës, të i pa kushtet e fështira, të mendu për fëmirien tonë, i kemi qenë 4 fëmi, 2 vlëzër i kam maj motër, a i 67 në shpërngullimi në qytetë në Prizren. Aty në, po. Dhe pas taj atje vazhdoj shkullimin. Sa vjeqar ishe kur u bartët në Prizren, kur u shpërngullet? Kër jemi shpërngullur në Prizren, unë faktikisht kam qenë në klasën e 4 fillore. 4 fillore? Atje, do të të një... Ajo i bje si më bjësu, si me të pat bjësu Prizren. 10 vjeqarë, një më vjeqarë. Mirë po, ëndrat, unë e ndë i shofë në fshatin tim të lindjes.
Apo? Aty ato bukurit natyrore, ato eventet. Kam thonë të izrenali lind nuk bësh dot, kështu që... Nuk bësh dot. Mirë, ishte e rëndë fëmirie, sepse unë e thash një nga më të ri të gjeneratës që është diplomuar në fakt kur është pedagogjia, atëherë vitet 70. Po, unë... Kam diplomuar në shkollën e lartë pedagogjike në vitin 1978, në moshën 20 vjeçare ishte atë. Dhe pastaj si mësues i lëndës matematikës kishte nevojë, ishte mungesa e kuadrit të matematikës, kështu që kërkesat i kisha në shumë vende të punoj. Që një kohë kam punuar edhe në shkollën e mesme në Suharek. Pastaj kuptohet pas në kohën në vitin 79-80, në 81, pasi plasën demonstratat aty, për shkak të bindjeve të mia politike, për shkak të ishin këto komunat e vogla, atëherë pushtetet lokale të tyne, komitetet mundoshin të tregohen ma komunista, ma... Diferencimet kanë qenë më të mëdha se sa në qytetet mëdha si në Prishtinë, Prizrenë. Një grup të mësimdhënësve na patën larguar. Mirë, ai diskriminimi, ne përmendëm në fillim të programit vetëm forca e diasporës që bën ndonjë ndryshim, se diskriminimi vendet vogla si Suarik, Rauveci e këto... Ashtë që i njojnë, e lëmë mi... Po, ato kanë qenë të diferencimet, matë moda kanë qenë në këto komunat e vogla, Rauvesë, Suarekë, ato një. Mirë po, pastaj, ndërkohë, pasi që ishte mungese e kuadrit matematikës, një drejtore muar guximin që edhe për kundër asaj që më shpallën me një farë mënyrë si një nacionalist edhe i pa përshtatë shumë për politikën Jugoslave, Në atë ku, duke mi parë notat e mija dhe si student i shëmbullor, muar përsi për dhe më punësoj në Prizren, në qytet aty. Aty kam punuar, përstaj deri në fund. Po vazhdojnë me më shkrujt, ndërko që unë, sincerisht jam shumë i pregaditun, sepse nga të dy kam shumë për të marë dhe ju e dini tashme që Gjurmët është një program ku ne gjurmojmë në të mirë të komunitetit. Dhe sonë të dua për të zbuluar me situatën momentale, sepse edhe Ibrahimi, po edhe Bedriu që e ka ndihmuar, kanë qenë gjithmonë dhe zdoherë në për ato aktivitete. Pra ndaj, ju kërkojnë djesë që ndoshta nuk do jem shumë aktiv të komentet e juaja. 89-ta shkuarja në Danimark. Pse pikrish Danimarkë? Si përfundove atje, shkurt? Unë faktikisht vërmëntarien time e kam filluar në vitin 77 duke formuar një organizat patriotike të rinjës e Kosovës, pash formuar, po sigurisht që nuk kam qeni vetëm bashkë formuar, bashkë organizuar, zbashku me Hajdin Abazin, e Krem Fazliun, e Fatmir Thaqin, e disa shokë tjerë që kërkojnë ndjesë që tani pas kaq viteve, edhe momentalisht më kujtohen emrat, po kemi qenë shumë. Dhe pas një dy vite, thuaj se për disa aktiviteteve, disa parolave që i shkruajtëm, disa trakte që i shpërndajtëm në për qytet, u zbuluam dhe u burgosër në 16 nëntorët, faktikisht 18 nëntorë jam burgosë. Ajdini si vëllëhesi, grupit është burgosë, Ajdini, Ajdina Bazja, alias Ljum Hagjiu, është i njohër për gjithë publikun, së të është ambasador në Australi, cili në përshëndes shumë. Dhe u zbuluam, u burgosëm, po pastaj kemi vepruar në një trekan Shperizaj, Prishtin, Gjilan, dhe faktikisht nga ajë organizim doli një grup shumë i madhë që u akuzu pastaj, por jo të gjithë u dënuan, mesin atyre që u liruan,
Jo, me dhune, pa të mirë tha që gëni Aliu, Aisha, Asani, Suzana, Rëshani, e kështu me radhë. Edina Bozi është dënuar 4 vite, Krim Vazliu 2 vite, e shuk tjerë pas te. Dhe, kur u burgosa për herën e dytë përshka pjesë marës dhe organizimi demonstrata dhe të zënishtën, sot faktikisht, pikrisht për Izaj është 20 vjetori saj, që është zëj rastit i përshëndes gjitha ta që mbajtë ndesë plakadaunin e Lirisë, që filloj, që filloj në një... Dhe jo rastësish son të je pikrisht, sepse po e bëjmë një loj homajji se data 2 prill është shumë e rëndësishme për historinë moderne kosovare, të themi. Edhe koincidencë rastësi nuk është, ne 20 vjetorin pikrisht për vjetorin po e shënojmë edhe të Ferizajt. 20 vjetorin, po. Me që është 20 vjetorin, shfrytëzoj rastin të i përshëndes edhe ata që e mbajten kontinuitetin e organizimeve, një ndërda është miku im Naim Sadiku, një vëmëtar i shquar, që faktikisht ka qenë një nga organizatorët që se laq kutën në kohatëve të organizimit, së djetën në Svedi, kemi pas drejtër të qendrës kulturore atje, dhe e falenderoj shumë me gjithë bashkë vëmëtarit që e kanë bajt kontinuitetin, e kanë vazhduar në që thotë vëmëtari, edhe pse ne disa kemi qenë të burgosur në vujtje dënimit. Kështu, për të vartë 89, 85 njëm liru nga burgu, pastaj jam angazhu në Levizit Populore të Kosovës. Vetëm, do me dhënë ti i kalove këtë 4 vite në burg. Faktikisht një 3 ditë ma të tepër se 4 vitë në mbajtë. Gjitha, po. Si ishin ditët në burg? Në heroj, pa dil vata, një nga bashkëmëtarët tonë, pastaj që kemë pasë rastin në derin, të jemi bashkë vujtës, atje zbashkë me afrim zhitin e shumë emrat një orë sot që është edhe në skenën politike, kulturore të Kosovës, Fadili e thëtë që janë vitet më të mira të jetës time. Edhe ne, përmarë nga produktiviteti, kemi qenë faktikisht dhe nga përfitimi e eksperiencës, dhejmë vitet më të mira të jetës time. Pa. Kemi letëzu, kemi... Pa tjetër, vetëm edhe një pyti se duhet flasë edhe me profesorin, a ishin pikrisht këto vitet e burgut që ti i ke konvertuar në forcë, që më pas të bësh një diçka shumë të madhe në edukim, në informim dhe në promovim të asaj që është e jonë, duke e hapur apo themeluar një radio në Shqip, në zemër të Danimarkës. Ishte pikrisht ky, të themi, shtytje në një farë forme? Se qka do të vepronim, e si do të vepronim, e qka do të arrinim, nuk e kemi ditë, po pse jemi kalitur në burg, jemi kalitur dhe pse kemi qenë konsekuent vazhdimin në nëmëtarisë atë dhëtare patriotike, kemi qenë mëse të bindur, dhe faktikisht, aj brum, aj grup shokësh, qoftë, ne që kemi qenë në Pozharevce, qoftë tjerë në përbugje tjera, ata jënë edhe barësit kryesuar të organizimit të luftës, të ushtrije shlirimtare të Kosovës dhe pastajt luftës shlirimtare që dha rezultatet në vitin 99 dëbimin e okupatorit sërbë nga Kosovë. Pa. Ma ke tërhekur vrejten mos me të drejtu me profesor, po unë nuk mund e ndryshe, profesor. Sepse po vazhdojnë të shkruaj në zënësit e tu, ish profesori im, unë i përshëndes të gjithë ata që kanë pasur knatësin dhe nderin të jenë të edukuar nga profesor Bedri Bytyqi. Si përfundove në Danimark? Dhe është shumë interesante kjo pjesa e përgjedhjes, dikush Danimark, dikush Suedi, dikush Norvegji, ndërko që është nordik, e gjithë pjesa nordike. Pse Danimark? Udhëtimi në Danimark për mua ishte një udhëtimi dhimbshëm dhe të cilin edhe pse kur nuk e kam andruar që do të lëshoj Kosovën, po mu imponu përshka që shëndetësore, pasti që gjendja ime ishte mu keqësua shumë, dhe shokët patën organizuar që të më ndihmojnë duke më dërguar njerë në Ljubljanë, po në atë kohë, në kohën kur isha më simdhanës, ne punonim
me sakrificën, pa pagesë, pa, kështu që me disa ndihma, mënyrë humanitare, kështu më dërguan deri në Ljubljanë, po atje kërkesa për trajtimin tim ishte një shumë e lartë, kështu që ishte pa kapshme për mua. Provova pasaj të shkoj në Shqipëri në vitin 92, në atë kohën pas demokracisë Shqipërisë fillun disa mjetë më ardhur prej Italisë atëherë, dhe këta mjekë më thanë që ndoshta ke mundësi që atë intervenim kirurgjik në gjunjë dhe të me bëhë atje. Qëndrova një javë në spitalin e Tiranës, mirë po, trajtimin adekuat në mungesë të saj teknikës për cilën kërkohej të bëhej intervenimi në gjurin tim, edhe aty nuk ishte e mundësi, kështu që më preferuan që gjithsesi të gjejnë një mundësi që të dal jashtë. Dhe ndërkohë filluan ato luftimet, unë u bëra në një gjendje shumë të rëndë, që mbeta thuja se i palevizshëm, mbeta për askend, as për nxënës të mi, as për familjen time shtatantarëshe, dhe përmes një kushëriri tim në Malme, u dashtë që të marrim rrugën për Suedi, mirë po nalëm në Danimark, pasi që në atë kohë trajtimi ishte pak maj mirë më në Danimark, dhe aty pasaj kam pasur 5 operacione, dhe tani gjendje në këma mirë, pasi si intervenimeve të 5 operacioneve, në kështu që kam tash protezat në të dy gjojt mirë, po dhimbjet nuk i kam, gjendje në këma mirë, dhe kjo ishte aje shkaku që unë dashtë i braktisi në zonës të mi dhe qytetin tim dhe vendin tim. Profesor, me thash edhe në hapje, dhe me thënë, ky rrugëtim është shumë i dhimbshëm dhe unë kam informacion që përveç dhimbjeve të gjunjve, dhe me thënë, përveç ato dhimbjeve fizike, trupore, ti e ke patur edhe këtë dhimbje, sepse të është dashur të ndonë prej në zonës dhe prej i popë. Peng, hipotek, ose kur banë, dhe ishte më simdënja, që ti e ke vuajtur shumë. Mirë, po mundohem, vërtet ka shumë shkrime, thotë, përshëndetje me Zahir për ty dhe tëftuarit në emision, shumë respekt për ju të gjithë. Së pari kam dëshirë ti përshëndes shumë të nderuarin Bedri Bityqi dhe të nderuarin Ibrahim Gjemaili. Duhet ju thëmë shumë faleminderit për punën e palodhshme që jeni duke bërë në drejtim e mos asimilimit të shqiptarve në Danimark dhe promovimin e tyre. Ju uroj shëndet dhe punë të mbarë me respekt Fitim Kryeziu. Faleminderit Fitim, një nga pyetjet je edhe ti aty, si ishte? Doktor Musa Krasniqi, ginekolog, Fitim Kryeziu, inxhinier, dhe vdhezrit Ismaili, Jemiluan dhe Besmir, të cilët po pushtojnë top listat në shtetin danez atje e imagjinon shqiptar. Ijet Lutviu, hello, përshëndetje koleg, thot përshëndetje me Zahir, fillimisht ju përshëndes juve për punën që e bëni me plot pasion si dhe dy mysafyre tua i patë cilët komuniteti shqiptar në Danimark dhe më gjërë do ishte shumë i afer, urojt kaloni bukur. Pa tjetër, Ijet, të falenderoj për atë intervist të mrekulluash me të cilën me andje shpesh e shikoj. Përshëndetje me Zahir juve si moderator dhe misht që i keftuar son të aty, veçanërish zotin Ibrahim Gjemailin që i kam takuar në eventet që i kanë bërë në Danimark, filmin që i ka bë Ijet Lutviu në Prizren është bërë promovimi dhe aty e minjohur. Është një aktivist i vyër i qështje shqiptare, ju përgëzoj të gjithve. Zahir Shpresa Sinani, unë nuk e di sa ju keni arritur ta njihni, po unë e vlerësoj shumë, dhe jo Kosova, po Shqiptaria është më e pasur dhe më e sigurt që ka njerëz të tillë. Përshëndes mysafyret në veçanti Bedriun, kushëririn tim dhe ish profesorin tim, Sadat Bityqi, faleminderit shumë. Përshëndetje me Zahir ty dhe mysafyret shumë të çmuar për komunitetin tonë në Danimark, zotri Bajram Kryeziu, faleminderit shumë.
Mirëmbrëma me Zahir, fillimisht përshëndes ju të gjithë të leshikuesit, në veçanti dy miqtë e mi të nderuar, zotëri Gjemailin e Bedri Bytyqin, dyve primtar të shquarit palodhur me respekt veçantë, Ahmet Bytyqin nga Danimarka, faleminderit zotëri Ahmet. Përshëndetje nga Australia e largët, miqtë të nderuar Asip Demiri, përshëndetje, faleminderit shumë, dhe zotëri Isa Balaj, përshëndetje, ish kujdestari im, respekt për punën që bëni, faleminderit shumë. Unë e kam provuar gërbetin dhe kam arritur të kuptoj që integrimi është për shtatshmëria në një vend të huaj, me një kultur të huaj dhe shfrytëzimi i gjithë atyre të mirave. Sa ishte e vështirë, pikrisht sepse e thash, atëherë Danimarka ishte prosërbë, ishte gogja të paktën për ne shqiptarët. Sa ishte i vështirë integrimi vitet ju kur keni shkelur në tokën daneze? Se di, ndoshta është pak e vrazhdat thuar që Danimarka ishte prosërbe, po do të kemi parasysh se Serbia dhe Jugoslavia kanë derdhë miliona dolar. Kanë investuar, pra ndaj. Për propagandë. Ndoshta ka qenë edhe mos njohurie e danezve për gjendjen atje. Kolegu i Gjetit Vije ka bërë një intervist me një nga ekspertët e qështjeve balkanike dhe aj e potencën këtë se danezët faktikisht kanë fillu të interesohen për Kosovën vetëm vitin 1989 kur pat rebelim ata si e cilësonin përshkoqe sociale në me, e pa, aty ka fillu interesimi, thëti, i danederi atëhere Jugoslavia sukur është quajtur një paraj si që kanë propagandu. Ata që kanë jetu aty, si do mos në shqiptarët e dim, se sa të shtypër kemi qenë në këte. Dhe shoqëria daneze, faktikisht është një shoqëri humanitare dhe marrë në përgjësi në kokë banorit, nuk besoj që ka ndë një popull që është ma humanitare. Më solidar, më sociale. Më solidare, sociale, gjitha. Përveç kësaj, ata e ka një sistem një integrimi për gjithë refugjatë që shkanë, ka një periudhë që e për cilin vazhdesh 2 vjetë, 3 vjetë, vazhdesh për ne ka qenë e vështirë se ka qenë ajo faza fillestare dhe themi që ku imi shkune as fjallorë s'ka posë Shqip, dani Shqip. Mirë po, ne, unë jëmë shkune dani moshë, zboshku me bashkëshortën time, e minën me cilin faktikisht duke qenë kushtet kampit edhe e kemi themelu radion Zëri Kosovës, me 20 gusht vitit 89, ndërsa ne ishme regjistruar si refugjat me një 2 prill, së më kujtojshë, në vitit 89, 4 muaj pasi kemi shku në kamp. Dhe u interesum na faktikisht për gjuhën, kështu që në ato kushtet e kampit organizeshin kurse, dhe ne u regjistruam që të dytë dhe pas 3 muajve ne kemi qenë në gjendje të komunikojmë në gjuhën daneze. Në komunikim elementar, po pas nevoj për një përkthys. Komunikim elementar për disa gjëra. Dhe mendoj se jemi integruar mirë dhe shpejt, po kemi pas pëngjesa. Tani jemi integruar, unë nuk duhet të preki këtë, dëmëtën 2021-ën, pse përfundove 3 ditë në Burg? Pikrisht, mund të themë edhe këtë përkthys për policinë. Dëmëtën, nuk ishte e letë integrimi, për deri sa nuk të kanë sigurua një përkthys. Ishte e faza e fillestar, po, ishte përkthys dhe ishte një sërbe. Me sa kuptum, pas taja e kishte qene martuar me një policë danesë. Dhe, natyrisht, nësë dhe që ta di gjuhën sërbo-kroate, nuk mund ta di si gjuhën amtare. Dhe refuzova të përgjigjim. Mirë, po, ata ishin komingullës. Edhe i thash asa që zdi sërbisht. Po, i thash gjuhën sërbo-kroate. Thash që mirë po dishe sërbisht. Thash vetëm ka që di. Edhe komingullës, thash du për këtës gjuhën shqipe. Po, s'ka. Pe ta gjeni, do rrimë të. Edhe, ku e di që fari kështë e thona, me gjasë atyre. Dhe edhe mu edhe bashkëshortën e minën, në fotën burë, dheri sa jartë përkthyes i shqiptarë mas 3 ditëve. Dhe pastaj... Dhe që ajo rezulton si diçka shumë e sukseshme për historinë vazhdim. Jo, pastaj ne këmë gullëm dhe shkumëne, se kjo është një drejt elementare,
edhe me konventa ndërkombëtare për evogjat, që të shprehet në gjuhën amtare, dhe ne kom gullëm që mos t'japim intervist në gjuhën e ujë, dhe pritëm na për intervist faktikisht 11 muaj. Nuk donim, dhe gjithë ata që vinin pas neve, e pon shemblin ton, edhe ata na përcëllën. E gjetëm na një adres, një organizat ndihmë të refugjatëve, dhe shku mua në kumë atje. Dhe faktikisht, pastaj kjo dha rezultate, se, se fillun që të sigurojnë për këtë në gjuhën Shqipe, edhe na i pon, në një formë na i pon hajrin edhe tjertë, këngullësis tonë, edhe kështu vazhdoj. Zoja Emine, faleminderit shumë, thot përshëndetje për ju e mysafyrët deshta të ndërhysa i përket hyrjes që ju bët ku potencuat qëndrim pro-sërb të Danimarkës, edhe unë kam qenë pjesa ati për jetimi ku si përkthye se kishim një sërbe. Nuk pajtoa mas pak sa Danimarka ka qenë pro-sërbe në atë ko. Unë mendoj se Kosova e gjendja atje ishte ende e pa njohur për Danimarkën, andaj nuk dihej ase cila gjuflite atje. Zoja Emine, unë nuk është se jam një patriot wow, por jam bajagi patriot dhe vërtet kam lexuar shumë. Danimarka nga kënd vështrimi im po që ishte pro-sërbe në kuptimin e asaj, sepse si që tha edhe miku im, jo kolegu, po miku im, Kosova është fakt që nuk ka investuar as milion, lema miliarde si shteti Jugoslava për Sërbia tërë, kur është lobimi, gjuha, kultura, politika e gjithë këto gjëra. Prandaj unë e thash profesor, po jo në atë pjesë që neve na nuk e di diskriminojnë apo shkelin apo gjëra të tilla. Mund të jetë edhe që u shpreha gabim, po ky emision është i drejtë për drejtë pa ndonjë skenar. Edhe nëse thash subonomi, hajt. Gabova. Mirë. 2002-të janar 2002, duke mos u ngop veç me radion, nevoja për televizion. Si? Për qenë i sinqertë, dhe të të Radio Zeri Kosovës ka luajt një rol transishëm atje dhe i ka përjetuar thuaj se tri luftat shlirimtare të shqiptare. Dhe pas përfundimit luftat ne jesë, unë edhe pa ta propozuar, ta mbytim se u arrit emisioni. Mirë po, ishin kolegët i Gjetë Litvila, Nana Liti, që u përcaktuan që të vazhdojmë. Dhe ishte pikrisht angazhimi i kolegët i Gjetë Litvila, sigurisht me përkrajën edhe Adnanit, që i hynë përveç kësaj, jo ta mbytim zërën e Kosovës, po... Ta hapim, ta hapim edhe TV, se gjetëm pastaj një kanal televiziv aty për që na ofroj mundësi që në katër tyne të bëjmë edhe programe. Kështu që unë nuk ja prisha entuziazmin tyre dhe ama merite kryesisht i takon kolegut i Gjetë Litviu dhe është interesu pastaj me shkruajnë e kërkesave, me marrin e leje se me gjitha dhe natyrisht Adnani i ka qëndru afër, po edhe unë nuk ja prisha. Ma është sa kom pas mundësi, pastaj ju këmë ndimu dhe mirë pastaj që u bon se që nga aja ko do të tëtë ne kemi regjistruar gjdo gjë që ka ndodhë në Danimarkë, do të tëtë është filmu dhe kjo pastaj i ka ndimu shumë kolegu të Gjetë Litvila për të bërë filmin dokumentar rënjës shqiptare dhe udanes që përfshin një periud prej vitit 65. Faktikisht, po nisë gjurmimi prej 65 dhe po pastaj me pasionin e ti prej koleksionistit literaturës, a i ka gjetë materiale... I gjetë i ka bërë... Edhe të maheshëm. Pa. Edhe njerë duha ta përshëndes, i gjetë i ka bërë punë të mrekullueshme. A i në arkivën e ti ka një histori... Histori që fëmijët dhe nipa tanë kanë ku të mbështeten, të themi, e gjitha faktikë. Është punë e jashtë zakonshme që vetëm gjeneratët e reja mund të vlerësojnë, gjeneratët e ashme mund të vlerësojnë atje. Merëm e mend dhe një komunitet i vogël, në një morën krasje me ata në Zvicër, në Gjermëni, në Amerikë, dhe ne, për të duke falëndëru i gjetit, e kemi historikun tonë. Tash, gjdo kush që interesohet me shkru mardhanjet shqiptare, ose shqiptarët, integrimi shqiptarëve, personalitet të shquar shqiptare që ka pas lidhje me Danimarkë, ta mund shkruajnë edhe
të tem diplome, mund të shkruajt edhe magistratur. Për shembull, Asdanest se kanë ditë se Aleksandër Mojsiu në vitin 1922 ka shfaq 3 javë, ka dhënë shfaqje në teatrin mbretëror danez. Pastaj në 34 kemi një intelektual që ka ardhur, ka ikë prej fashizmit, ka ardhur atje si profesor, që ka Giuseppe Gangale, pastaj ka ligjëru në filozofi, në tri universitete, në Kopenhagë, në Norhus dhe në Lund, pastaj përveç asaj, ai ka marrë edhe fondin në Danimarkë, ka shkuar në Tërbresht e Italisë, ka mbledh shënime literaturë dhe ka bën një kandë atje që jemi në procesi si për ta hulumtojmë edhe këtë çështje e shumë gjëra tjera. Profesor, ti i ke pas, do më thënë, ato të lashet e tua shëndetsore, një halë komplet tjetër, ndërkohë që sa t'ka penalizuar në këtë pjesën e integrimit, qoftë në komunikim, qoftë edhe në arritje tjera? Po, me qenë se problemi imi është shëndetim, atë e përbuda është ti kushtoj shëndetitim, por ndërkohë si prindë u isha i obliguar të punoj edhe me fëmijët e mi, të cilët i mora me vete familjen, kuptohet, dhe fëmijët ishin në një moshë nga i më i madhi ishte në moshën 14 vjeçare dhe i vogli veç sa i patë mësuar këtu 18 shkronjat e para, në klasën e para. Moshë delikate, ma e delikate. Edhe u dashket dhe ishte kohë që krahas integrimeve, kurseve që shteti tilë danezosh që të gjithë huaj që shkojnë në ty, kanë fazën e integrimit, në rëndë parë janë të obliguar që të mësojnë gjuhën, të ndjekin kurset e gjuhës, pastaj të integrohen. Po, unë problemi ime ishte që, edhe brenga ime ishte që fëmijët e mi, 5 fëmijët e mi, a do të integrohen pasi u ra me ndërprej shkollimin. Mirë po përkundër asaj brengë që e kisha, ata arritën me shpejtësi që ta mësojnë gjuhën dhe u integruan dhe u bënë fëmi të daluan. U integruan, u asimiluan një kohësishtë? Jo, fëmit e me nuk janë asimiluar, po jo vetëm fëmit që kanë qenë 3 që i kanë marë, po edhe 8 një pra mesa, 5 një pa dhe 3 mbesat e mija e folin gjuhën Shqipe shumë bugur, janë këta të rritur, ne që kam 2 matë veqele në mirë, po të moshës matë ngritur, kanë me dëshirë, me andje i përqilin programet e fëmive në gjuhën Shqipe, ato këto tash është pasuru programi gjuhën Shqipe për fëmi, mësojnë këngët Shqipe dhe është për çudi që e kanë mësuar ate që kur të hynë në familje nuk e përdorin gjuhën daneze. Komunikimin e kanë vetëm gjuhën Shqipe. Edhe po të pysish në gjuhën daneze nuk të përgjigjet. Kjo është shumë e bukur. Kjo është shumë e bukur për të adhim, sepse unë kam patur ashtu si Ibrahimi që ka patur mira njerës në intervjist, edhe unë po vazhdoj të kam një informat, komuniteti shqiptar në Danimark është nga më të organizuarit kur është Shqipja në pyetje. E kam gabim? Më të organizuarit në kuptimin e asaj kur janë organizimet të ndryshme, promovime librash, e këto aktivitete, po flasin për të kaluarë, më të shpeshta kanë qenë se vendet të tjera. Cilë është e vërtetë? Faktikisht mundësit që kanë egzistuar në Danimarkë kanë dhënë rezultate. Ne, Radio Zëri Kosovës, në kemi qene vetë mja radio. Faktikisht kanë qenë 4 radio, po një në internete, 3 që kanë pasë vajtë. Dhe me reformat që janë bërë për 4-5 vite, pastaj kanë bërë vetëm
radio antena që ka volt, kurse ne nuk kemi volt, nuk i kemi terminin as në televizion, as në radio që i kemi pasat. Dhe por eksperiencën e kemi, mjetet i kemi dhe ne vazhdojmë bëjmë emisione e fusmi në faqet tonë dhe këtu në rrjetet sociale dhe pastaj ka, nuk i kemi bllokuar dhe i kanë marrë ata që janë të interesuar në televizionin në vendlidhje. Dhe duke i pasur këto mundësi, ne kemi mund të organizojmë edhe aktivitete të ndryshme. Dhe të promovim librash, kemi organizuar javë kulturash, aktivitete që ekspozita është ndryshme, duke i falëndëruar mundësive dhe eksperiencës që kemi pas, kemi mund të shpejt mobilizohem. Dhe falë punës që ka dhonë rezultate, ne kemi arritë që në një farë mënyre organizimet tona të institucionalizojmë, ose të kemi mbështetjen e autoriteteve përkatëse për diasporën. Për shembull, vitin 2016, ne kemi organizuar Javën e Kulturës që kemi pas një mbështetje nga Ministria e Diasporës Kosovës. Aja Javë e Kulturës dha shumë rezultate, ku morën pjesë ambasador aty, e organizuam bashkëpunim me kryetarin e bashkisë Frisbergut, aty dhe na ofroi komuna tjetër pastaj, bashkia tjetër, u befasu me organizimin dhe na ofroi bashkëpunim. Dhe e bënëm në tjetër mënyrë në 2018 dhe e bënëm aq u entuziazmu atë se të ta bëjmë shembull organizimin e ju për komunitetet e tjera. Vetë kryetari i komunë i bashkisë ku e bënëm organizimin në Herrev kështu. Ndodhi edhe e treta në 2019 që mori pjesë kryetari i bashkisë së Balerupit kur e pa organizimin atje, po ashtu publikisht na ftoi dhe shkuam atje dhe këtë organizim që e bënëm në 2019 se pastaj vazhdoi në kapi pandemia, së kemi bërë organizime të një nivellit. Kjo organizim që u bërë në bashkëpunim me kryetarin e bashkisë Balerupit i Jesper Vrtse, nuk ka pas mundësi t'ja kërkojmë një metelik pas një bashkëdhetari. Të tërin e kanë sponsoruar dy ministrit, Ministria Diasporës Kosovës dhe Ministria e Diasporës Maqedonisë. E veçantia e kësaj është se ndoshta jemi i vetmi komunitet që Ministria e Diasporës Maqedonisë ka sponsoruar një aktivitet për masave ti. Po, kjo nuk është bërë rastisht. Ne i kemi kërku me projekte, e kemi fitu besimin, i kemi ftuar në organizimet tona, në kanë ardhë, i kanë pa, dhe prandaj edhe i kanë sponsoruar. Pastaj është një angazhim i jashtëzakonshëm i kolegut i Gjet Lutfiut për filmin që kanë bë. Dhe ne kemi marrë një sponsorim jo për të mbuluar shpenzimet e filmit, por për promovuar filmin. Dhe filmin e kemi provuar në Institutin Danes filmit me 15 nëndorë. Edhe pse ka qenë pandemi, kemi mund të organizohemi në Institutin Danes filmit në Cinematekët e kemi organizuar promovimin e atij filmit. Duhet fitosh besimin shumë të madh të jesh aty në atë hapësirë. Pikërisht. Po. Mikja ime, Hanife Kryeziu, thot përshëndetje Moris dhe mysafir shumë të nderuar në studio, respekt për pedagogun Bytyqi dhe gazetarin e shkathët në diaspor Ibrahim Gjemailin. Është për të admiruar puna e tij e palodhur e një gazetari unifikues dhe ambicios i madh i kulturës dhe aktiviteteve të komunitetit ton në Suedi dhe Danimark. Faleminderit shumë. Zotri Shefqet Hoti, përshëndetje me Zahir, përshëndet stafin e RTV Alpse, po ashtu përshëndes edhe mysafyrët në studio të Alpse, faleminderit Bac Shefqet. Harun Musliu, përshëndetje, ju përshëndes juve në studio dhe mysafyrët tuaj, njëkohësisht miqtë e mi të cilët kanë dhënë kontribut të çmuar kombëtar në Danimark. Harun Musliu, faleminderit shumë, përshëndetje për zemërt edhe për ju. Krahu imi djatë, kryeredaktori jam Qerim Kryeziu, thot përshëndetje mysafyrve dhe juve Moris, mysafyrët i çmoj shumë për punën e palodhët dhe me vlerë për komunitetin shqiptar në Danimark e më gjërë. Ata kanë realizuar shumë aktivitete kulturore, do doja të veqojnë dhe të na kujtojnë sonte ndo njërin prej atyre aktiviteteve. Unë vlerësoj shumë me ekspozitën me vepre për Skenderbeon të koleksioniste angleze Patricia Nulç,
Në vitin 2018, në vitin e Skënderbeut, si u realizua kjo ekspozit në Kopenhagë, dhe nëse keni në plane tuaj ndonjë aktivitet të ngjajshëm me albanolog danez, më murgo e rëpëllë. Thot dhe një pyetje, a beson se të rinjët tanë do të vazhdojnë rrugën tuaj për qenë të suksesshëm dhe kontribuos në gazetari, kultur dhe planin kombëtar shqiptar? Okej, okay. Atëherë, miqtë mi të dashur, unë e kam... Në fakt, pronari, drejtori, kolegu, gazetari, korespondenti, ai të gjitha punët e mundshme i realizon, të paktën mu po ma lecon shumë realizimin e punës, e kemi një material për ta parë, ndërkohë që materiali ka të bëj pikrisht për vendet e shejta. Gjamit, tyrbe, qabe që i kemi ne në Kosovë, zakonisht komplekse të atyre të cilët flijuan gjën më të madhe që e patën jetën e tyre që ne takzojmë lirin sot. Mirë, për çfarë po ndodhë? Ne shkojmë shpesh atje në për këto vende, i shofim memorialet, wow, sa bukur, po shumë pak din për sekretet dhe punën e këtyre materialeve. Si janë bërë, si kanë ardhur, kush i ka pru, e kështu me radhë. Jo rastësisht, pak qaste më herët tash nga më të organizuarët diaspora shqiptare në Danimark, dhe pikrisht ky, të themi, material na flet pak për këtë gjë. E ndjekim dhe kthehemi pas pak. Kjo plakë që e shihni këtu, edhe kjo është një vepër e diasporës, e kemi sjellë prej Danimarkës, është e punuar me gjilpër diamanti, është plakë grafiti, graniti, falë, është plakë graniti, dhe faktikisht këto figura nuk mund të prishen, përveç që me ditë mënyrë që jo është punuar. Plaka ka qenë përfisht e zezë, kurse me dritë hije i kanë zjerë për vetën e këtyre figurave, është një artist autodidakt, Bajram Ali Idrizi nga të tua, me pranë në Danimarkë, jenë përdojnë bi 500 orë punë në këtë plakë, e kemi pru nga Danimarka me vështërsi të jashtë zakonshme, me kanë nalë në kufi, Maqedonë, e kemi pru me dohen, me kanë këthy në Danimarkë, e kanë gjyrosh me ngjyrë barë tërën, i kanë bulu figurët, pasta i kemi sjellë përsëri, jemi dalë në kufi atje disa veprimtarë, e kanë marrë, jemi ardhë pasta i me artistin këtu, i ka jek ngjyrën, edhe o vendosë këtu. Faktikisht, kjo ka qenë vetëm barë të zirë, po jemi ardhë pasta i enkas, a i ka dhonë ngjyra. Ngjyrat mund të zbehen nga djeli. Edhe kodë gjatë ka 10 vjetë që nuk jenë përsërit gjyrat dhe si duke të pas kanë tërhy dikush o mundu me adhon gjyrat. Vje kesh të them për e pas ka prish. Ma mirë ka qenë me lonë original, a i do vje përsërit e tja pato në gjyrat si që i takojnë. Nuk e di kush u përgjesh për këtë, po nuk do të lejuaj të dikush tjetër në tërhy në këtë, se është dhe për e jashtë zakonshme. Edhe a i ka bo portret edhe mbretreshës daneze në një përvjetor dhe ka marrë një certifikat dhe mirë njoje. Dhe përët që Bajram Ali Idrizi nga Tetova, nuk për tham shumë mësë ka kushtu, po... Teleshikus të dashur, ky ishte materiali pregaditur nga miku im Bashkim Hoti, ndërkohë që ishte pikërisht zotri Ibrahim Gjemaili, gazetarët janë të parahatshëm, gjithmonë e gjej një të themi detaj, element për të bërë një punë e cila punë arkivohet më pas, dhe jo vetëm arkivohet, po edhe bëhet një lloj apeli, ajo që është bërë, që është pru, ta çmojmë të pak të nduke u kujdesur, jo ta gërvishim ose të mundohemi për të luajtur rolin e mjeshtrit, unë e kuptoj nga dashuria, mirë po originali kopja nuk bëhet dot. Edhe e kundër ta, kopja originali nuk bëhet dot, kështu që ka njerëz ekspert të cilet ashtu si e kanë punuar, edhe gjuam nga materiali, a i mund të prishet ose mund të intervenohet të mbi atë vetëm me material të njëjtë me cilin është punuar.
Sidoqoftë, kjo le të jetë një, të themi, një kërkesë për organet, apo jo, organet kompetente të cilat kujdesen për komplekse, për memoriale, që kujdesen, pse jo edhe për një fond të caktuar, kontaktojnë njerëzit të cilët kanë punuar për t'i rifreskuar këto punime. Nëse më lejohet me zahir, faktikisht nuk ishte qëllimi unë që të kritikoj atë ndërhyrjen e saj, po më tepër ishte qëllimi që t'i njoftoj delegacionin me këtë punim, se ma mërë menja që nuk e din historikun e saj, edhe pse është shkruar një artikull nga lërzim e temaj, është botuar në një revista portala që fare kanë atje në Zvicër, dhe me gjasë se ka botu edhe epoka re, edhe epoka re edhe nuk më kujtohet kush, për kryesore o shkru artikli për historikun e kësaj panës, një artikli gjatë, dhe sot udhësia e forcës e diasporës e ka pasë në plan program që si aktivitet të sajtë parë, dë vizitoj këtë si tha si ta të dhe ju këtë vend shenjë, dhe unë e vizituam sot, ju bashkan gjithëm në kretarit e në nënkretarve, sekretarës e kretarës për barazi gjinore, ju bashkan gjithëm edhe unë e profesori Bityqi, dhe e poshtë arsyshëm pas taj të bëjnë një spjegim atë, po vërtet e poshtë edhe atë ndërhyrjen që nuk është mirë në një veprë të hujtë ndërhyrjë dikush tjetër. Pa tjetë. Se qysh ka ardha për herë dytë, dhije dhe për herë tretë, varsisht kush është përgjesh për atë, të bëjnë një apel dhe nuk pritën ajtë dhije këtu. Kjo është një vej për pikëspari e autorit, Bajramali Idrizi, por financiarisht është financuar nga shqiptarët në Danimark, nga veprimtarët atje, që se cili shqiptarë në Danimark që vizitën prekazin dhe që ka kontribuar një metalik për luftën, do të ndjehet krenar për këtë vepër, për arsye se parët nga fondi luftës që kanë bet atje, janë investu këtu. Pa. Mirë, ndërkohë që kur jemi tek aktiviteti i parë, edhe këtë Radio Televizioni Alps e nga afër e ka përcjellë, është një material i cili është në produksion, do të thënë po punohet për të finalizuar dhe më pas që edhe ju të keni mundësi për ta parë. Profesor, ti si dikush që ishte në mësimdhënje, në arsim, e ke ndjerë nevojen që të bësh një diçka, po për komunitetin shqiptar atje, me ndonjë mësim plotësues në Shqip, ndonjë shkollë, formimin hapjen e ndonjë shoqate? Rëshë që, po, kjo, ne kemi punuar së bashku edhe me aktivistët tjerë, po ashtu me veprimtarët tjerë, me Ibrahimin e me shumë të tjerë që të arrim të bëjmë një diçka të tillë, mirë po sukseset kanë qenë shumë të pjesërishme, pasi që është një dallimi madh prej shembull prej Suedis dhe Danimarkës, për kundër që janë shtete skandinave, janë shtete demokratike, po të çështja e arsimimit dhe të fëmijëve në gjuhën amtare. Danimarka më herët ka, kur ishin në vitet e 90-ta, kur kanë qenë socialdemokratët në pushtet dhe pa filluar ato ndryshimet e ligjeve që u bënë në dëmën e të huajve, ka lejuar, i ka pranuar, do të i ka financuar dhe i ka organizuar mësimdhënien, do të gjuhës amtare, kurset e gjuhës në përshkollat normal, në shkollat 8-vjeçare. Dhe patëm fillun ata, të shfrytëzojmë këto, mirë po me ndryshimet që u banë në Danimark të disa ligjeve ndajtuje me insistimin një partijës ma ekstreme që është atje, ato ligje u vështërsuan dhe u paksu numri i atyre shkollave të gjuhës amtare, pasi meten në nivelin e komunave. Tashti komunat, ashtu ku ishin socialdemokratët, vazhdojshin me atje. Mirë po,
ku ishin partitë të tjera, ato e ndalun. Do më të në njajshme si në Kosovë, nëse ke qenë me LDK, vaj hadhi për ty, sepse për të kë e ka pas të verisje. Mirë po, nuk unë qëndrën në Suedi që është jashtë ma e regullune. Atje gjuhën amtarë është obliguar. Gjitho shkollë ka dhe mësim dhe nësin në gjuhën amtarë, për gjithë fëmijë që i kanë. Po, desha të them, problemi që ndrën aty, të institucionet tona. Në Kosovë, për? Në Kosovë. Të institucionet tona në Kosovë, se gjitha në vizitat që i kemi pas, derim tash në prej ministrive të diasporës që u krijuan, dhe për kundër problematikës që ne edhe kërkesave që ju parashtronim atyre, dhe ju tregonim edhe pasojat se ku do t'jenë pasojat në një të ardhme, që nuk do t'jenë pasojat vetëm në asimilimin e fëmijëve aty, po pasojat janë edhe në atë që edhe investimet do të paksohen në vendlindje, pasi që gjenerata parë edhe gjenerata dytë e ka dashurinë për vendlindje, edhe i ka ato fitimet, kursimet edhe investimet në vendlindje. Se me trup është në Danimark, mirë po me zemrë dhe me mendje është në vendlindje. Po nëse nuk punojmë me fëmijët tonë në mënyrë institucionale, me i shfrytëzu ligjet ekzistuese të vendeve, që ashtu sikur se që i shfrytëzojnë komunitetet tjera, në mënyrë të organizune prej adhëut, prej vendeve tona, kemi bën kërkes me Ibrahimin, me shumë veprimtarë tjerë, që në mundësoni të koordinoni punën Prishtinë, Tiranë, Shkupë, dhe të bashkëpunoni përmes Ministrisë Diasporës, që të bëhet kjo në mënyrë të organizune, ashtu shemblë si veprojnë Turqit. Turqit, për fëmijët Turqë, nuk mendojnë institucionet turke, për mes ambasadës turke, dhe kanë gjetë formën, kanë gjetë mundësin, atë mundësin e ligjit ku lejohen shkollat private, hapja shkollove private, edhe kanë regjistru shkollë private, e kanë në Kopenhagë, të regjistruar si shkollë private, konformë, plan programove daneze edhe ligjeve daneze që lejohet hapja shkollave private dhe aty kuptohet si pas ligjeve daneze shpallin konkursin për fëmijët gjitha komunitetëve, gjithë qytetarve që jetojnë në Danimark, dhe danezve të tjerve kush dojnë më regjistru aty, në shkollë hapë, shkollë private, po, dhe normalisht të danezët, fëmijët danezët, fëmijët tjerë nuk shkojnë më regjistru, pasi që i kanë e dinë se kush po e lëheq atë shkollë, ku pronë aja shkollë e kujtë është, dhe atë mundësi e kanë gjithë atalë, dhe atë zbrasi dhe të atë mënyrë të ligjit, dhe e kanë hapër shkollën në Kopenhagë, dhe e kanë siguruar dhe transportin në gjithë fëmive në rejtin e Kopenhagës, në mën prej moshës parashkollore, dhej në klasën në 10, gjithë fëmi tërë që gravitojnë në atë shkollë, shkollën, edhe aty së mund gjitha të askush që është antiligjore, pasi si pasi drejtë e tyre e kanë hapë shkollën, edhe aty pastaj e ruin, i ruin fëmijët e vetë nga asimilimi, i ruin fëmijët e vetë nga asimilimi, se fëmijët gjdo ditë takohen, lindin dashurit në dërmjet tyre, i ruin traditat e tyre. Mire, ajo automatike, se gjuha automatikisht gjuha gjithë shka është më letë. Dhe kjo është shumë, kjo një mënyrë që mund të veprojnë edhe institucionet tona. Pasi që duhet të mendojmë që në një të ardhme, thash, gjenerata e parë dhe dyta, gjenerata tretë, posë në tërmire të shka në këtë drejtim, gjenerata tretë e katërt do të asimilohenë, po ajo do t'jetë pasoj, jo veshë asimilimit të fëmijëve tonë, po do t'jetë pasoj edhe derdhës e mjetëve, investimeve atje, se
Ne fort mirë e dim se kjo është diskutu kohën në fundit shumë, kjo që është ja e diasporës, duke na ofenduar edhe disa gazetarë që s'po e përmendi emrin për të afirmuar. Ashtu, edhe një burim të kryetarit të Odës ekonomike, ish kryetarit të Odës ekonomike të Kosovës, Safet Gërgjaliu, ka qenë për mes mjetët informimit, ku deklaron se të hyrat nga diaspora janë në shifrën mbi 40 miliard euro. Ju lutëm, 40 miliard euro janë. Kjo është një shumë e madhe, vetëm pak, lutëm. Dhe kjo 70% e buxhetit të Kosovës, qeveria e Kosovës që e ka është remitencë nga Mergat. Dhe kjo bëhet nga gjenerata parë dhe dytë. Po kjo shumë paksohet. Jo nuk paksohet që nuk investojnë fëmit, nipat dhe mbesat tona. Po paksohet se gjitha të investime që i kanë bëhë gjyshërit dhe prindet e tyre, ata i kanë të regullurë dokumentacionin dhe shkojnë, vendi im është Danimarka, Suedia, Gjermania, që këmë duhet muhe me pasuria gjyshit atje, edhe gjitha i tërhjekin, e pastaj ata do të kruinë kokën e tyre që ka kanë bërë. Kështu që për këte nuk jenë të menduar institucionet tona. Prandaj unë me anë të këti programi dua pak të aprikje edhe këtë pjesën edhe zonja Anife bashkë me zotin Qerim, një pyetje të ngjajshme, përderisa kryeredaktori ynë pyeti për një nga aktivitetet të cilat do mund të veqoje, zonja Anife e bëri një pyetje shumë të mirë. Ka shqiptar, unë do e riformuloj, janë të interesuar shqiptarët të rinë, djeme, vajza, për të vazhduar pikërisht atë që profesori po e thot, atë dashurin për gjuhën Shqipe, për poezin, për romanin, për Kosovën, për vatanin, apo do vi një koqa edhe ata do lodhen, pse të shkojnë Prishtin, kur një dreqe gjysë kushton, e unë për 50% më lirë mund shkojnë Barcelon, ose Halkidiki, ose Maldive, edhe bëj qef, edhe knaqem, edhe më thot dikush faleminderit. A je, egziston kjo loj reziku për Danimark? E falenderoj shumë për pyetjen edhe përmëtarën Hanife Kryeziu, po edhe bashkëshin e saj, redaktorin e juaj, Qerim Kryeziu, cilët kemi pas bashkëpunin në gush me të dhe shpesh kemi pas edhe ndimën e tyre në organizime dhe pikresh këtë organizimin që përmen Qerimi, kemi bashkë organizuar edhe me qenë kulturore të Kosovës në Malmë, në Nuhleqë, në Naimë Sadikut, dhe aty ka qenjë nga aktivitetet kryesore, Qerim Kryeziu bashku me Anifën në prezentime në gjitha. Është bëhet fjallë për ekspozitën e veprave të Skënderbeut, një koleksioniste e jashtëzakonshme nga Anglia, edhe pse në mosh, e ka ekspozu këtu libra të nështë vjetra, sa që ma reja është nëse 200 vjetër, ma e reja prea. Ma e reja 200 vjetër. Po, edhe, kurse, është organizuar se kemi pas në dhe në ambasadorin aktiv, që kam pas, që ka shërbyr si ambasador në Angli, dhe kanë kryuar lidhjen me atë, dhe pas taj, me një propozim tyre, dhe kanë ftuar atë, dhe ne i kemi ndimu në organizim, si këtu, si atje. Dhe të tëtë, kja ishte saj për këtë pytjes e qërimit. Si në cilë Kopenhagë, si në Malmo, i kemi ndimu organizimin, që një kontribut, si që thashe ka dhonë dhe vetë qërimi që ishte rej këtë pytje. Kurse saj për këtë pytjes e zonjës Hanife, vërmëtarës, ne jemi duke borë punën tonë, dhe shpresoj që do të shërbej si shembol edhe për gjenerata ashme. Po du të veqoj një që e thashën edhe në Kongresin e Forcës të Diasporës. Se në përgjësi komuniteti shqiptarë, për pjestarët e komunitetëve shqiptarë, ku do që jenë, në Danimarkë, Suedi, Norvegji, në Gjermani, Angli, dalohen për i komunitetet tjera pikrësht për atë dhe dashurien që kanë dhe për interesimin që kanë të kontribuojnë në vendlidje. Unë vetë kam qenë dëshmitarë që është paracit ekspert që është dalun shtetin ku veprën ekspert
mos them i klasit parë, që t'i afrohet një kryeministri si këshilltar për laminën e tij pa pagesë. Dhe merrem me mend, ai nuk e ka marrë si reflektim nga ata as edhe një email. Qoftë i thonë që s'kem nevojë për ty, qoftë t'i thonë falënderit për ofertën. Mirë, tani këtu ndalo sepse dua ta elaboroj pak. Unë kam një fitim kryeziu, i cili është inxhinier i energjetikës. Energjetikës, dhe i cili është një nga ideatorët, sepse është një ekip e madhe, të një liçeni artificial i cili liçen prodhon rrymë me anë të... Të një ishulli. Ishulli, pardon, të një ishulli i cili prodhon rrymë me anë të atyre mudhinjve, flutrave, erë, po. Ai e bën një propozim qeverisë së Kosovës dhe injorohet. Kur them injorohet pa atë arsye, faleminderit, nuk jemi të interesuar. Do me thënë, i mbydhet një derë. Shtrohet pyetje tani. Mund të jetë rrezikshme që fëmiu i fitimit, më fal fitim që ty po të marr shembull, po na duhet për ta elaboruar. Mund të jetë rrezikshme pikrisht ajo çfarë tha profesori pak çaste më herët që ky fëmijë pastaj thotë, "Jo, baba im ka provuar. Ky shtet nuk e ka ndjerë të paktën një faleminderit ty që po bën nam, duke na përmendur, vet nami është përmendja shqiptar, nuk thotë un jam danes, po un jam shqiptar që vi nga një vend i Kosovës. Mund të jetë kjo rrezik. Edhe profesori Petrevitri që din fort mirë rastin e fitimit se faktikisht na falni për mos modesti, po kemi qenë ne të parët që e kemi afirmuar atje, do të thotë unë jam para kamerës, po emisioni nuk realizohet vetëm ai që është përpara, dikush është prapa saj. Kryesori, ai mbrapa saj është kryesori, njëri me shkrim, tjetri me video. Dhe ne në 2019 e ka publiku, e ka paracit në Universitetin Danes Teknik të Lyngbit, dhe e kemi afirmu ne, dhe pas taj ideja ti ka shku më lartë, dhe Parlamentit Danes e ka miratu atje, dhe është aprovu që të investojnë 210 miliard korona daneze, që është në vlerë dikun ofër 30 miliard euro. Ka shumë që për e quajnë fitimin shkencëtar. Fitimin nuk është shkencëtar dhe nuk i nevojitet merita ma e modhe sa që e ka. I mjafton aja krenari që e ka në atë profesionin, është inxhinier i tensionit lartë për energji, po ka arritë suksese të jashtë zakonshme që konsiderohet projekti më i madh në Danimark që ndërmarrëshër. Dhe ka kaluar edhe projekti Turës që e ka lidh Danimarkën me Suedi. Do të thotë ky është projekti i dytë, jo i dytë, po i pari, do të pas ti është ai i Urës. Dhe fitimi, me sa jam unë njoftu, më nuk ka pas kontakt drejt për drejt me qeverinë, po ka pas me autoritetet që mirën me rrymë këtu. Dhe Kosi, si quhet, nuk po e di, në tash, ka has në dyrë të byllura. Dhe e thët, haptas në interviste, thët. Po pra, unë e kam patur fitimin në interviste. E thët atje, dhe unë nuk e kuptoj autoritetet, për kundër të vështërsi që i kanë, nuk e kuptoj pëse nuk e marrë këtë eksperiencë, këtë dije, që ju afrohen gratis, mi hullumtu qmimet e profesorave musafirë, në përmështetë ndryshme, jënë marra mense, ta vinë pa lek, cilin do universitet që ti thirit, cilin do autoritet i rrymës apo i lamive tjera, që interesohet me marrë në një shqilt, një ekspertit të tje, e marrën pa lek. Dhe naturisht se nëse këta nuk qmohonin, nuk respektuhen, si ka me pas vullnet fëmija që nesët vi, tu ti interesohet për këtë vend, ose ti investesh në shka? Pash një fragment, sepse fjallën e nxjerr dhe unë i shkreti kam nevojë ndonjëherë të them, pikrisht kjo nuk ka trokitur tek qeveria, po tek përfaqësues. Unë për shembull, për Radio Televizionin Alpse E, kam trokitur në dyer të komunës tonë, për ndima, lokali, pak lehtësime, sigurimit të ndonjë fondi që ne të bëjmë programacion. Dhe ajo qëfar pash, u të merova,
Edhe ma asociove atë është dasht me shku direkt me trokit të zot Ismail Latifi me e qa atë në 4 pjesë, nërkosh a i ka punëtor të ti, apo jo, ka departamente, drejtorite, këto lloj gjëra. Kështu që të dashur punëtor, mos prit një gjithë shka nga Smiley, sepse Smiley juve ju ka punësuar që ju neve të na kryni punë, kur kemi nevoj, fundja, ky program është për ju, jo për mu. Është për ju, mi a uzbarë ftyrën juve Raovecit, derisa Prishtina e lutë një qendër në Prishtinë, do me thënë, televizioni është tu në Raovec, shfrytëzojeni prezencën duke asistuar, duke ndihmuar, edhe duke financuar, kuptohet, sepse media kërkon financa. Faleminderit shumë. Më falni, a, u revoltova, unë ku revoltova më është probleme më kontrodhu. Edhe jam kështu i pasher, jam djali i mirë i edukum. Vëllezër të dashur, ju falenderoj nga thellësia e zemrës për adresimin e çështjes së shkollave shqipe në diasporë. Zoti Asip Demiri, do të ishte mirë të kemi një emision të posaçëm në të ardhmen për diskutuar në mënyrë sa më të hapur. Asip i dashur, shumë do ishte mirë, edhe unë pres ditët më të mira, Fedi ka nis pak lëvizje me i bo, edhe unë personalisht pres prej ty në me bo mirë, kuptohet, edhe për medje, në, sepse ne jemi mediumi i mërgatës. Zoti Bedribi Tyçi, shumë faleminderit që e hapët këtë çështje të mësimit të gjuhës shqipe në shkollat daneze ose shkollat private i lumë të zojë shpresa Sinani. Faleminderit shumë. Nga që minutat nuk na premtojnë, në 12 duhet patjetër të çkyçemi, kemi edhe 13 minuta kohë. Si është situata e mërgatës? Ne i përmendëm ginekologun, inxhinierin, këngëtarët. Kështu, kur jemi, do me thënë, si Bedri, apo si Ibrahim, apo si Mezair, jemi okej. Okay. Po, a mund t'i bashkojmë të gjithë në një sofër dhe për të bombarduar ashtu si vetë forca e diasporës? A mund të bashkojmë, nuk e di. Për Danimarkën po flas, komuniteti shqiptar në Danimark, shoqatat, organizatat, lëvizje që punojnë, bashkëpunojnë aty. Unë faktikisht, personalisht e kom shkru një kërkesë të tri ministrive për kace, për diasporën, Shqipërinë, Kosovë, Maqedoni, për themelimin e një qendrës kulturore, që dhe tjetë strumbullari i gjitha aktiviteteve dhe bashkimi i gjitha këtyre që thut lëmive të ndryshme, po njëkosisht do të jetë edhe një strumbullar që do të gravitojnë edhe fëmijët e bashkëdhëtarëve. Do të shkojnë, do të marrin pak se cili fëmijë që ka nevojë për marrë shqiptarizëm, do të hasë një libër shqip, do të hasë një film shqip, do të hasë një dramë shqip, do të hasë një aktivitet shqip, do të ketë një qendër ku babaj ose nana mund t'i thëtë miut, atje të shkojmë në qendrën kulturore, atje ku ka një aktivitet. Dhe e thash pak ma parë, gjithë ta ekspertët, se shqiptarët janë sukseshëm në Danimarkë dhe janë aset edhe për Danimarkën, pasuri, kampion botën taj boks, kampion evropian boks, lojtar me rënëmin dërkumtare, Gjeza Durmishi, Bajram Fetavi, e tjerë. Në IT, Fatmir Kabashi, për herë të parë, blucuën që e përdojmë sot e ka aplikun në Danimarkë. E fitim kryeziu, projektin matë madhë që e ka pasë në Danimarkë, është i dëuar për te, e thamë pak më parë. Po, edhe ginekologu ka bën një operacion që është i pari, është pa njohë. Nuk po paskun në Skandinavi, është i jarëzakon. Që është shumë e rëndësishme, vajza Bedribi Tyçi, Shqiponia, një inxhinier e daluar, dhe aja ka ardhë me një risi në profesionin e saj, zavendësohet, është inxhinier e ndërtimit, zavendësohet armatura në beton me fibra. Dhe aja sot punon në një firmë me renome ndërkombëtare, daneze, po që është edhe ndërkombëtare. Dhe që ka përfaqësi gjithandej, nuk e di sa i ka të punësu. Dhe mërë me menë përfajsusin e asaj firmes në rënërën e ndërkomtare, e ka bindë t'ja bëjnë një takim me një ministrë të vendëve tona, ministrë t'jashme që i ka qenë atje, kajtë regullë takimi, në momentin e fundit, kër është dashtë, e më taku e anullonë. Mërë me menë që fa shgënimi, pikës pari është punë e jashtë zakonshme të lëbëjsh, që ta mërsh një personalitet të tjë, ta afrojsh me këtë. Më interesu me dhonë një investim të hapë në vendet punës këtu, a në momentin e fundit.
Pse të ketë vullnet Shqiponia nesër pastaj të bëj një përpjekje tillë? Prandaj ishte kjo pyetje, sepse ne si individual jemi shumë perfekt, mirë po kur bëhet kjo pjesa pastaj e ndarjes kulaqit, ta mos fik në unë, ti mu bo qirak pastaj, i shkreti aji minister, apo kush ka qenë, ka pas frikë se mos Shqiponia bëhet qirak, nërko që ajo i shkreti për të promovuar vendin e saj të lindjes dhe shtetin e lindjes. Pikrisht, dhe e kom bo një apel të gjitha autoritetet, një përkrim publik, si shdim gazetarët të abojnë në një këtë, do të të shikoni suksesin e të rrimi në diaspor, i evidentoni se këta jenë pasuri kumëtare, urdhënoni e kontaktoni, e kanë nga dëshmërinë me donë kontributin ta, po jo, smirët askush me këtë mundë. Nga këtë nështrimi ytë, profesor Pikrisht, kjo pjesa e edukimit, ku janë shqiptarët në Danimark? Pak e preku edhe Ibrahimi, po ti si mësimdhënës, të themi si pedagog, të shkruarit, je pjese Facebookut, jemi pjese teknologjive, rjeteve sociale, shofim përdorimin e Shqipës, qoftë mediat, po qoftë edhe ne, si mërgjimtar, apo si qytetar. Ku jemi? Avancimi i teknologjis ka ndiku shumë që të rinjët fëmit dhe të rinjët shqiptar në diaspor të kryojnë ura komunikimi, por edhe të nga dëshira tyre që të komunikojnë në gjuhën e tyre, gjuhën amtare, aja ka qenë nga mungesa atyre shkollave të mësimit gjuhës amtare, kjo ka qenë një rrugë që të mësojnë dhe të shkruajnë dhe të din të komunikojnë, por është edhe tjetra që tash teknologjia po e mundëson që edhe nëse librin, veprat, romanët në gjuhën Shqipe nuk mund është i gjenjë në bibliotekët diasporës, shteteve ku jetojnë ata, po kanë mundësi që t'i nxjerrin nga kompjuteri për mes internetit apo telefoni dhe t'i lexojnë. Prandaj, avancimi teknologjisë e ka ndihmu shumë në këtë drejtim që të rinjit dhe fëmijët shqiptarë që të komunikojnë edhe të këmbejnë letra për mes këtyre rrjeteve sociale, ide, po, mendime, kjo është shumë pozitive që ka qenë. Unë dua me përshëndetë edhe një mik timin, zotri Haziz Krasniqi, të cilin kam pasur edhe kënaqësinë ta kam në studio, është zëdhëndës në komunë, zyrtari komunës, më falni, përshëndetje, a keni të dhëna se sa është numri i përafër të shqiptarve në Danimark, përshëndetit për zemër të për ju, zëtë Alije Hetemi, faleminderit shumë, 20.000, aty është sjedur, do me thënë, përafërsisht, se një shqipër të sakt nuk e kemi asë për shqiptarët në Kosovë, LM në Danimark. Edhe kjo pytje ka të bëjt me ato vështërsit tonë, me atë rebelimin tonë, kërë imi shku në fillim, që kemi dosh të regjistrumi si shqiptar, në Danimark, ata që ka në vartë nga Malizi, në regjistru si Balazez, nga Maqedonia si Maqedon, dhe këtu ka qenë protesta, e unë neve të tëtojnë të organita në regjistronin si Jugoslav, ndërko e aty është e rebelimi yne dhe protesta e unë, që në një farmë njëre e dha që ne ta qumë sërbe që reagoj bashkëshortja e ime, jo, ajo e kishte të drejt, ajo e kishte të drejt, edhe unë do shta u shpreje kesh, por ideja, ne si patriotët që jemi, kur kuptojmë një gjë, pikrisht kjo pjesa e lobimit, shu që i kërkojnë djesë asaj dhe gjithë shqiptarve të mitë dashu që jetojnë në Danimark, nuk e kisha për ta ofenduar shtetin danes, sepse aji e ka treguar edhe me gjithë atë dashurin dhe bujarin kundrejt ne dhe në kohrat më të vështira, duke asistuar mendima, konvoje të mdha e këto dojë gjëra. Po unë po flisje për 88, 9, 9 jetën, aty ku... Ka po këthesat që zakonshme të animar ka pastak, sa që në vitin 99, ta bëjmë një paralele, një krasim, dhe tëtë kusë në është leju me folën e në gjuhën Shqipë, dhe tëtë në 99, unë pritëm zbashku me kryeministrin e kohës Kosovës,
zyrën e kryeministrit danez, që për rreth vetës ka pasur edhe 3 ministra të tjerë. Po. Për të koordinuar punën, për të investuar, më kujtohet 15 milion korona aty në tavolinë, në takim i premtoi tani Marka për ndërtimin e shtetit Kosovës. Dhe për t'ju përgjigjur pyetjes së Azizit. Azizit, do të ato humbtimet tona që kemi mund t'i bëjmë janë rreth 20.000 shqiptarë. Rreth 20.000. Mirë, kam edhe një pyetje për fund që na duhet me u përshëndet. Zotëries Enver Ismaili, ju lumt profesor Bedri Bytyçi dhe veprimtar i shuar në aktivitetet kulturës artistike, zotë Ibrahim Gjemaili, gjithmonë në kërkim me përkushtim të ruajtjes kulturës së gjuhës antare të brezave të rinë dhe një markë. Ashtu promovimin e artistave letrare gjithë lëmive kulturore artistike, respekt, mishtemi me shumë vlera patriotike Bedri Bytyçi e Ibrahim Gjemaili, ashtu faleminderit për televizionin Alpseje. Enver Ismaili, faleminderit shumë. Zoti Naim Sadiku, përshëndetje të nderuar, jemi krenar me punën tuaj që keni bërë dhe po e bëni për atë dheun dhe ruajtjen e vlerave kombëtare, shumë respekt, faleminderit shumë. Profesor, e ke fjalën sepse ngrit e zani, ne jemi nësu me ngrit gishtat, po më thuaj. I përshëndesh të gjithë këta shokë dhe të cilët miqtë tanë që u kyçën dhe në pyetjet e tyre dhe në përshëndetjet e tyre, që mos të humbi kohti ti përmendi emrat e gjithëve. Dhe desha të lidhëm me sukseset e të rinjeve dhe mundësien që u akrijon shteti danez dhe suedez dhe shteti tjera në... Kjo ishte edhe pyetje e fundit, në fakt e imja. Ashtu. Shteti danez është një shtet i mundësi. Jo, po. Ajo është që ato mundësi shqiptarët i kanë shfrytzuar 100% këto mundësi apo ka vend ende? Shqiptarët kush ka dashur i ka shfrytzuar. Mirë, po kjo është varet edhe prej nga familjarët, nga niveli i kulturës, niveli vetdijes së tyre familjarëve, pasi që ata të cilët ja dinë rëndësinë shkollimit, ata i kanë gjetë mënyrat dhe nuk i kanë penguar edhe i kanë avancu fëmijët e tyre. Pse i kanë pas kushtet? Pse ai vend, ai shtet ju ka dhënë mundësinë, kushtet, vetëm aftësitë që fëmiu që i ka pas dhe ka rritë suksese. Pa dallim, ajo që ka më pëlqen mua në këto vende është se ju jep mundësinë të gjithë komuniteteve, nuk bën dallime fëmijë danez apo fëmijë të huive. Nuk bën dallime në racë, në nacionalitet, në fejë, në... Ata e qmojnë vetëm aftësitë. Nga do qoftë fëmiu, a është kinez, a shqiptar, a indian, a përmendej indis, apo ndo një shtetë të tjera, ndo një popujve tjera, nga cilët ka shumë, nga gjitha vendet aty, ata e qmojnë aftësinë e tina, dhe ja japin, ja kryojnë mundësinë. Tash, ata që kanë vedinë ngritur, i shfrytëzojnë dhe nuk i pengojnë fëmijët. Mirë, po ata që janë, aty është problemi që unë shpesh herë ju thëmë, shfrytëzoni këto mundësi që ju jep kjo shoqëri. Mos lakmoni fitimin e shkurt, mos lakmoni parajen, paraja nuk është gjithçka. Shfrytëzoni këto kushtet, këto mundësi që ju jep shteti. Dhe është mëkat që ata të cilët bëjnë pengimin e tyre, shofin një fitimin në rrugën e shkurt, në prodhim, dhe e kanë fëmijën me aftësi që mund të avancohet, mund të kryen në studime, e pengojnë për shkak të fitimeve, aty është ma e dhimshme, aty është shumë e dhimshme. 12.00, unë sa po e pash, kisha mujtë me vazhdu këtë bashkëbisedim, aqë mirë po ndina, ndërkohë që e di që as 10% të gjithë pyetjeve që i kam patur në mend për t'i bërë, nuk i kam diskutuar, po le të jetë kjo një ogur për një intervistë të dytë për të prekur edhe temët e tjera. Ka qenë një ditë shumë për një, të themi, e rëndë për ju, me gjitha aktivitete përfshirje, sepse
jeni duke luftuar edhe ju me kohën, qëndrimin tuaj në Kosovë për ta shfrytzuar në mënyrë sa më të mirë, pak Ferizaj, pak Prizren, pak Gjilan, pak atje kudo. Duke ju uruar natë të mirë, rrugë të mbarë pastaj mbrapa, sepse është një kohë goxha e keqë. Në emrin tim, në emër gjithë stafit, ju falenderoj shumë që më nderuat me prezencën tuaj në studio. Falenderoj të vemi më njës për bashkëpunimin dhe sigurisht një falenderim i jashtëzakonshëm shkon edhe për themelusin e Alfse, mikun tonë, bashkim Hutë. Falenderimet edhe nga ona ime për ju dhe drejtorin e televizionit i cili është i palodhur dhe bën një punë shumë të madhe për jo vetëm për Suedi e Skandinavi, por edhe kështu me hapjen e mundësisë përmes jush që ta lidh edhe vendlindjen me televizionin Albsi. Dhe ju falenderojmë dhe ju dëshirojmë sukseset e mëtejme, sidomos këti emisioni Gjurmët, i cili se cilën herë po ka një rritje dhe një interesim shumë të madhë nga mërgata e jonë. Faleminderit shumë, profesor. Faleminderit shumë, kolegi dashtun, knaci dhe shumë inderuar që ju patë në studio, ndërko që shkrimi i fundit, jemi me fatë që jetojmë në DK, dhe me thënë shkurtica për Danimarkën, që kemi këto figura unifikuese të kombi tonë, zotri Ibrahim Gjemajli, një veprimtari palodhshëm i qështjes komtare dhe profesorin e nderuar Bedri Bityqi, me ide shumë të pasura në të gjitha lëmit, me respekt Aliu Hobro DK. Faleminderit shumë, Edmondi Sufi, faleminderit edhe juve. Nërkoshe, unë një gjeju premtoj, që pikrisht një dit, nuk e di, pas një muaj apo dy muaj, do i kam, kolegun tim sigurt, sepse dua të preki edhe këtë përfshirjen e ti edhe në këshillin drejtues të forca diasporës, për të parë, për të kuptuar, po koha nuk na premtoj, e nisëm vonë, po shti bësh emisionet e drejt për drejt e këtë e ka. Në emrin tim, në emër gjithë ekipës, sepse është përmendur edhe bashkimi, a i pikrish për Kongresin e Forca e Diasporës ka ardhur enkës nga Suedia për ta parë dhe për ta përcjedhur fizikisht. Mu dhe Bajramit na i ka lecu punët, sepse punët në teren as pak nuk janë të leta. Shusha, mund të ndodhë edhe nesër nga që i kemi personalitetet nga Forca e Diasporës ta realizojmë një program të Gjurmët edhe të Dielën. Natën e mirë.